Shkëlqyer, duket se tashmë Albin Kurti është më i qartë në atë çfarë do të bëjë me 27 në Bruxelles. Faktikisht do të duhet të ishte më i qartë për arsye se ora po bie shumë shpejt dhe 27 të shkurti po vije në kohën dhe shumë rrethonave dhe gjeopolitike ndërkombëtare dhe se tani më do të duhet të ishte i qartë pas shumë paqartësive që kanë vjedhë si në proces dhe keni parasysh për çështjen e këtij plani është diskutuar prej vitesh, vitin e kaluar, faktikisht nga ana e Kosovës nuk ishte pranuar në fillim që ka një plan franko-gjerman, i njohur më pastaj, ku më pas kësaj është pranuar nga ana e leadershipit politik në Kosovë se ekziston i të njëjti, janë marrë rekomandimet nga palët, qoftë nga Serbia, qoftë nga Kosova, dhe se shenjet janë që Bashkimi Evropian nuk do të lejë manovrim të më të tjeshëm brenda këtij plani për ndryshim, diskutime gjithsesi se mund të jetë për siç përdoret shpreha sekuencim në jetësimit të këtij plani. Tani palët do duhet që edhe zyrtarisht, siç po thonë edhe faktori ndërkombëtar, të thonë po nëse jo në tyre në raport me atë se çfarë e pranojnë faktikisht apo nuk e pranojnë të njëjtin. Në këtë rafsh, pra, kryesi Kurti që në kryetjere se ka cilësuar si bazë mirë për diskutim, dhe kjo ka qenë befasu se paralisht saj që një dokument ndërkombëtar si që është kë për kryesin Kurti që nuk është në traditën e ti të pranoj gjërat e nga faktori ndërkombëtar me kaq shpejtësi, dhe kjo ndodhi tani pritet nga muaj i gusht, apo jo? Ka që nga muaj i gusht që diskutohet për një plan të tillë. Gjithsesi, mirë po vlerësimi, zakonisht kryeministri Kurti ose përqasja e tij në politikë ka qenë në kalkulim me palën tjetër se sa shpejt do ta pranoj ose mos pranoj, dhe unë kam përshtypjen që kryeministri Kurti i dha këtë vlerësim në kohë rekorde me shpresën që Serbia nuk do ta pranoj dhe Kosova do të dali më konstruktive për faktin që ju e dini, Serbia në fillim ministri jashtëm Dačić tha se nuk është nuk i plotëson kriteret tona ose interesat tona dhe se si tillë bie komplet plani franko-gjerman. E kuptoj, po pse duhet të vonoj deri tani Albin Kurti nëse ky është një plan që nuk lidhet fare me çfarë kanë kërkuar palët, paktën po i referohem asaj çfarë tha zoti Kurti në parlament, është një plan i panegocueshëm, thjesht ka një kornizë të vijave të kuqe që i kanë vendosur të dyja shtetet, pra nuk kalohen këto vija të kuqe, pse duhet zvaritur deri tani? Faktikisht, në qoftë se është zvarrit për synimin që të nxirret më e mira nga kjo, është për të përshëndetur. Kjo periudha kohore dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, sidomos takimi i fundit mes kryeministit Kurti dhe prezidentit Vučić, se që përshkruan nga situata me tone kritike, sidomos nga lehtësuesit që në faktikisht nuk ishte në natyrë ose nuk është në natyrën e diplomacisë ndërmjetësuese të ketë një përqasje anësisë maksimale që ndodhi. Dhe unë këtë zvaritje dua të konsideroj vetëm synimin që të nxirret më e mira. A kemi nxirrë më të mirën? Unë kam qenë që në kryetjeres kam pas dozë skepticizmi edhe kjo dozë skepticizmi ka qenë ndërlidhën edhe me jo transparencën e dialogut si tillë, pavarësisht faktit që është arsytu se poruhet konfidencialiteti i procesi dhe kjo është kërkesë edhe nga faktorin ndërkombëtar, konkretisht nga lehtësuesi, pra Bashkimi Evropian, mirë po, nuk është e shëndeshme që në të hënën me siguri do të duhet që të bëj publike, sidomos në qovë se ka sinjale zyrtare të pranimit dhe sinjale zyrtare të pranimit janë në qovë se do të ketë sigla në dokument. Dhe kjo është më pastaj, sikur po përsëriten gjona që po merrem me pasoja, si që është rasti me qështjen e marrëveshjes 2013-2015 që është dokumenti ose mekanizmi njërë si asociacion që më pastaj gjitha qeveritu përpëlitën me qështjen e asociacion.